Nëse drejtësia në Kosovë nuk do të vijoj ashtu si që është planifikuar për vrasësit e Liridona Ademaj, a do të derdhe gjak nga familjarët e saj, që nga fillimi që jemi mësuar me ngjarjen e vrasjes së një vajze në Kosovë e një nëne të dy fëmijëve, të ndjerës Liridona Ademaj, na ka bërë përshtypje të gjithve, fakti i vetëm dhe kryesor që ajo vritet nga bashkëshorti i saj në Imërseli. Por, edhe për të gjithë ata që nuk e dim, është fakti tjetër se shteti Kosovar ka patur më herët kanune të forta të ligjeve të vetgjithësisë. Prandaj, disa prej tyre mendojnë nëse drejtësia në Kosovë nuk do të arrijë të bëjë atë që të gjithë duam, të manipulojë çështjen apo të devijojë rastin, atëherë çfarë do të ndodhë me familjarët e Liridona Ademaj? A do të derdhin ata gjak për të krijuar një hasmëri? Dhe nëse po, kundrejt kujt? Pasi në Imërseli nuk do të jetë aty. Kundër kujt ata do të kenë një hasmëri? Dhe të shpresojmë që kjo gjë të mos ndodhë jo vetëm me ta, por me asnjë lloj familje në çdo cep të botës, pasi hasmëria nuk është as pak gjë e mirë, por duam të themi se nëse kjo ndodhë, atëhere, kush do të mbaj përgjegjësi për këtë rast? Janë disa pyetje që ngrihen nga familjarët të afërm, komshin, persona që njohim, jo vetëm Liridona Ademaj, familjen e saj, të Naimit dhe rrethit të tyre të ngushtë të gjërë. Por duam të themi se nëse këto gjërat nuk duhen lënë të vazhdojnë dhe të avancojnë, atëherë duhen ndryshuar. Kjo është vetëm në dorë të prokurorisë, të drejtësisë edhe të shtetit.